Unë jam Stefano Skiro, e vinë një nga hore arbrejshve. Kam 27 vjeqë, e jam një studiues I artëve. Më përqen të rritë e hora jime, përqë atje u leva, atje janë malet që u shohë nga ditë. Më përqen edhe të shkrua një poezi, e shkrujt edhe një roman, që fletë për artën, për gjithë shurbiset të mira që kemi në Sicili. Kur jam tu në Kosovë, më pëlqen të flasë me njerëzit, të flasë me gjithë gjindja që më kontrartë në rrugë. E shumë emocionant të flasë me ata, më përqen shumë të vrejnë figjat, të vrejnë figjat e tire, si të tire. E shohë figjat e ngjurat, që na thomi kuhuret, pse gjuha jonë ka shumë parentele me gjuhën siciliane e italiane. E si antropologë më përqen të shohë për shembul nonën jime në rrugë, por nuk është nona jime. Është një shurbes shumë interesant. Na kemi një legendë që thotë se arbreshtë shkuan në Itali të viti 1488, ndërtuan horën. Është një legendë që thotë se arbreshtë bijen me ata një ikonë me shumbrin e dhitrjes. Dhitrja është shumbria që indikar stratën, rrugën. Kjo ikonë, kur ja rrëgjën të mali, të picuta, ju bu shumë e rëndë, ata atje burën të parën klishë. Më përqen shumë të rrëtu në Kosovë, ma edhe të tjerë vende balkanik, për shembul shkova në Lezhë, didit prapa, kur ju vajtat e të varezat të Skanderbeut, zërafih të klaja, një shurbes nuk e di, shumë emocionant. Pastaj kam edhe një mjember shumë I rëndësishmë, skiro që me gjuhën greke, vjemurarë I thatë, I fortë, unë nuk jam I fortë të gjera pse njerëzit, Jam një gjinde që provojnë shumë emociona, fragile, thuhen me gjuhën italiane. Por, kimi embër është I vërtetë, pse unë të gjera jime dua bunë shumë. Zef Skiroj, që këllëm një poet, një burë shumë I madhe, a gjithë për shembul shkruan, po të mbahë I arbresh, u dua mbahë më arbresh, por me gjuhën italiane dua flasë për arbresht me një manirë internacionalë.